Task Force-ës lindje përbër nga policia dhe dogana e Kosovës në zbatim të masave për parandalim të kontrabandës kanë intensifikuar kontrollet në zonën kufitare në mes të Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Gjatitës së djeshme në rrugën Preshev-Gjilan, këto njësi kanë tentuar të andalojnë veturën me targa të Serbisë. Drejtuesi i automjetit nuk ka zbatuar urdhrat në fillim për ndalje dhe ka tentuar të kthehet në drejtim të Serbisë. Në dalje të fshatit Pasjan kanë arritur të ndalojnë automjetin me drejtues QH dhe pasager YSH që të dy nga Preshevë. Gjatë kontrollit është parë se në veturë kishte disa thasë me nxehtëse të ndryshme për bojler dhe shporet elektrik, 934 copë, mall me origjinë nga Serbia me vlerë 10.000 euro. I njëjti është konfisku dhe shoferi është arrestuar. Policia